Si çdo vit edhe si vjet tradicionalisht, Komuna e Kumanovës ka gëzuar më të vegjël me sjelljen e babadimrit në sheshin e qytetit. Ishin mbledhur fëmijë të shumtë për ta përcjellur këtë ngjarje në sheshin e Kumanovës. Paraprakisht ata organizuan një program të pasur me këngë dhe recitime, kushtuar vitit të ri dhe babadimrit. Kurse për fëmijët mjaft emocionuese ishte momenti i arritjes së babadimrit në skenë dhe kontakti me ta. Mirë po edhe këtë herë babadimri gëzoi fëmijët duke u ndarë çokolada, bombone e mbëlsira të tjera, që enkas për ta i kishte sjellur në Kumanov. I shoqëruar nga babadimri edhe kryetari i Kumanovës Zoran Damjanovski, shfrytëzoi rastin për të dyshuruar fëmijëve shëndet, fat, lumturi dhe sukses në mësime gjatë vitit të ri.